La bërë, o shtyr, shtyr, qyre, qyre, qyre stiropori, po, qyre, qyre, po, qyre, qyre stiropori tu blu, qyre stiroporin e kena shti për mu gri. Për shëndetje, my Albaner, ku do se jeni, dashur bashkëdhetar, dashur ju baushtelista, që këti video duhet me po krejt firmat shqiptare. Gjindem në Austri të kompania BP Elezaj Recycling Styropor. Pra, të dashur my Albaner, gjindem veç 30 minuta prej Salzburgit që tu ofër Gjermanisë. Krejt ju, my Albaner, si kini pun me Dämmung, si punoni baushtela, edhe si doni Dämmungin me ardhë mja u morë dikush pa pare, atëherë muni me e thirë këtë fabrik të mrekullueshme këtu në Austri, këtë fabrik shqiptare. Madje, vazhdojmë tutje, ta shyre shtina e grina Dämmungën, është grina stiroporin. Dashur my Albaner, ku jeni ju Bodenleger, ku jeni ju që punoni me Estrich, që ky material është për juve, si kur është për hasion milli për me bu buken. Pra, krejt ju shqiptar si miri me Bodenleger edhe që miri me Estrich, muni me ardhë kompania juën edhe me porosit me telefon, sot dëni material, që që kena boll sot që t'ja u dënë zemra, pra ju e dini se shka ju duhet ky për me shtru Estrichin aty poshtë edhe për me bo Bodenleger. Çmimin e keni të lirë, e keni të mirë, edhe hajdi bre boc, bleni të shqiptari, s'keni nevojë me shku të Gjermani. Pra, qëtë video mos të harrojnë krejt Bodenlegat. E keni material cilësor, e keni të mrekullueshëm, sot dëni, ku do se jeni në baushtell, na ja ubina material të marakit, bo, qyre, aja po shoj, o, ka ta dënë, a ta po shoj, qyre, bo, veç ja u mushim thot, edhe ja ubina, ku do se që jeni në Evropë, ku do se jeni në Gjermani, prej Austrisë. Pra, dashur shqiptar, në këtë video duke e shpërndo ti, jo veç që ki shpërndo një video, po ki mbështet një biznes shqiptar, ki mbështet një fabrik shqiptare dhe e ki mbështet një vlotonin shqiptar. Pra, fabrika BP Elezaj, e cila gjindet veç 30 minuta prej Salzburgit, ju furnizon me material të Estrichit, ju furnizon me material boc për Bodenleger, këtu e kini numrin e telefonit, shpërndoje edhe tak në ikon, si ka interes. Edhe me ardhë mi amor stiroporin, edhe mi pru material të Estrichit, ta po shahoj, ata një fshat mire, ata po shahoj, që, vetë du na me fshin të shapet. Ha, ha, BP Elezaj, kompania edhe fabrika ma e modhe për përpunimin e stiroporit në Austri. Ata po shahoj, ha, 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 ta mledhe se edhe këta jau shojmë shqiptarëve se na duhet. Ata po shahoj, ata një fshat mirë, qyre boc, Lieferung i parë u nis për Augsburg, prej firmës BP Elezaj. Ja quajmë aty, ja shkyn hunta e Estrichit, më shëndajna, unë të ke Albaner aty. Ta po shahoj, që ta ngarkojnë ata bujna dep, edhe ta bim ku dush në baushtell boc, material të Estrichit edhe për botin bëshiktu, ta po shahorin. Ajde Albania, vajta, vajta, next bitte, ata një fshat mirën, e boc, ata një fshat mirën, o shiqyr si jena na shqiptarët, gjithë ka boc, ta po shahoj. Ajde vajta kolega, next bitte, që zi kanë shumë fachen, ciao. Madje, dashur my Albaner, krejt ju si punoni fasad. Kur të vjen kompania Elezaj mjau mor stiroporin, ju furnizon edhe me rrjeta të fasadës, edhe me kançuca, i kena me shumicë boc, sa t'ja do qefi, edhe i kena lirë, edhe i kena mirë, ja u bina ku të se jeni në fasad, i juve fasadira. Pra rrjetat fasadës, kançuca, i gjeni të kompania Elezaj. Ta po, Nal ma buklan që të kam mirë se që to po i marrë une se më duhen një dy shosha ko me qi që aty sholla s'po më shej e lezaj. Ata po, shahor. Tiger, faleminderit për vizitë. Pa ty s'ka diaspora edhe je shi. Faleminderit për vizitën, respekt. Tu gëzof zemra, o Bedre Elezaj. Zoti ta dhosht morën edhe me emën Zotit shqiptarët kanë me ardh edhe kanë me të mbështet i madh e i vogël. Se kjo shka ki bo ti, o shembull për krejt diasporë. Edhe unë e ta premtoj se krejt Pasadero e krejt Beshiktungo ka jonë ka me t'i qutë ti. Ta po shahor. Hajde të qofi, o Zoti rujt shqiptarët ku të si janë, o vallohi pre gjallina, ka shku e me shuretuna. Hajde ti marrë një, dy, tre thosë që të hajde.